O ju që besuat, kur bëhet thirrja për namaz ditën e xumas, esni shpejt për aty ku përmendet Allahu, dëgjojeni hudben, faleni namazin, e lini shitbleren. Kjo është shumë më dobishme për ju nësi jeni që e dini. Suja Xuma, ajeti 9. Bëhen nga ata që e fa namazin e xumas në vendet e shenjta, Medine dhe Meke. Zgjedh agjencin Sametours, mundësit e shumëta. Agjencia Sametours, Hajj dhe Umre.